Goj prap gallat me kalamajt. Goca, o ma, si ke jetuar, se ajo ka thash më shumë se Ka kuriozitet më shumë mbi historinë, Nuk e po. di, tmerrësisht. Edhe më pyet, ma, uh, mbi të kaluar, si ke bërë ti, tha, kur s'kishin internet? E i thash unë, po kam lexuar libra, libra, i, sa kokoti. Oh, po, po. Po mam thash, po te libra duhet me lexu, jo vetëm e pa YouTube apo short ato, edhe edhe reelsat që shohin, shohin, domethënë dhe YouTube-in kur shohin, shohin këto shorts, nuk shohin këto një orë jo, jo, s'ka diskutim, s'ka pra, diskutim. Pra, mos presim që ne të adoptojmë kohë, domethënë të koha të na adoptohet neve, na përshtatet, por ne duhet t'i përshtatemi këtij brezi. Edhe mësimi, ne kemi bërë një projekt shumë të lezetshëm në fakultet, disa kolegë të mi, Edu Game. Pra ti të, të përdorësh dhe lojrat. Edukimin dhe argëtimin po, për të mësuar. Po, për të mësuar. Argëtimin për të po, mësuar. Po, edugame. Pra një ide shumë e mirë për të mësuar. Mm -hmm. Nëpërmjet lojrave. Mm -hmm. Madje edhe kur bëjmë trajnime, ja përdoren këto kuba gjëra, në fillim thash o zot, kam qenë një 2-3 herë në këto trajnime. Thash po këto tash me këto kuba, unë modestia mm. ime, tash i kam marrë këtu me u marrë me kuba, po do të që ai kubi bëri puna na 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 angazhoi. Po ai, ai ta vizualizon të dhënën. Patjetër, pra edhe në forma praktike. Ti mendon për një kohë të caktuar, një minutazh të caktuar, ti japësh një sintezë, një uh, argument të fenomenit.